Ministra e Kulturës së Francës, Rashida Dati, ka sugjeruar mbylljen e disa shkollave publike të artit, që janë në një situatë krize. Duhet u japin fund këtyre politikave shtrënguese, sepse në fund të fundit, kjo nuk e zgjidh problemin themelor dhe do të thotë që fondet publike janë të shpenzuara shumë keq, tha ajo në një fjalim para Asamblesë Kombëtare të martën. Unë dua shkolla me performancë të lartë, të cilat kanë të njëjtat shanse suksesi për të gjithë, nëse duhet të mbyllim disa shkolla, sepse ato nuk kanë më mjete për të ofruar një mjedis cilësor, ndoshta do të jetë kështu. Franca ka 99 institucione publike të arsimit të lartë të dedikuara për kulturën dhe artet, duke përfshirë 43 shkolla të arteve pamore. Ministria e Kulturës drejton drejt për drejt 10 nga shkolla të arteve pamore, ndërsa 33 të tjera drejtojnë në nivel rajonal.